Balkani i Hapur është burr, Europa e Bashkuar është nusja. Kjo është keq për ne. Do ishte më mirë të ishim ne nusja se do na merrnin më shpejt. Duke qenë burri edhe burr me gjithë këto probleme, me gjithë këto historira, ke qenë atje, ke vrarë këtë, atje ke therur këtë, këtu ke hedhur në erë këtë, është problem i madh. Por ne e kemi shumë qartë rrugën tonë. Ne duhet të ndërtojmë Europën këtu. Çfarë do të thotë? Duhet të ndërtojmë këtu sistemet tona të funksionimit, të shtetit, të ekonomisë, të gjithçka e tjetër. Dhe pastaj kur ata do të duan ta bëjnë dasmën, ne jemi gati. Prandaj i them miqve të Maqedonisë së Veriut, mos e merrni me kaq stres këtë punën e dasmës. Se na futet edhe ne stresin sa herë vim këtu ju shohim të mërzitur që prap nuk do ju marrë jeri. Nuk ju marrin. Ka mbaruar kjo punë. Ka dalë Bullgaria, kuptoni apo? Bullgaria. Që Bullgaria është burrë për vete. Se ti ishte në një femër e bukur si shumë të tjera në Europë, hajde dhe, po dhe Bullgaria një burrë me problemesh. Kështu që na ka dalë Bullgaria për para, ne shqiptarët jemi në rregull, nëse do duan të bëjnë dasmën këtu na kanë, gati jemi, nëse s'do duan prapë këtu jemi. Prapë këtu jemi. Ska si problem. Kështu që i dashur Dimitër, të dashur miqtë të Maqedonisë së Veriut, tani është koha të jepni fund të stresit, na u hapën, s'na u hapën, na erdhën, na duan, s'na duan. Kemi rënë dakord të ngrëmë një grup të përbashkët për krizën tërësore që vjen si pasojë e luftës me zgjidhjet e përbashkëta. Në mënyrë që të arrim të ndihmojmë njëri tjetrin, të mbështesim njëri tjetrin, aq sa është e mundur për të ulur barrën e peshës që ka mbi çdo vend kjo krizë.